Zyrtarët amerikan dhe të vendeve të tjera përëndimore besojnë se në 9 maj, ditën kur Rusia feston ditën e fitores kundër fashizmit, presidenti Putin mund të deklaroj pushtimin e Ukrajinës duke e qërdor nga termi operacion special ushtarak. Si pas ligjit rus, shpallja luftës në Ukrajinës do t'i lejon të presidentit Putin të mobilizon të forcat e rezerve rekrutët, pasi vendet përëndimore dhe Ukrajina, lërson se të pak të 10.000 ushtar rus janë vrarë në luft që kur Rusia nisi sulmin ndaj Ukrajinës në 24 shkurt. Perëndimi ka dyshuar prej kohë se Putin do ta përdorte ditën simbolike dhe vlerën propagandistike të 9 majit për të shpallur një arritje ushtarake të forcave ruse në Ukrainë. Të hënën ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov, ta se Moska nuk ishte ndërmend jepte fund të ashtu quajturit operacion special në Ukrainë në 9 maj në mënyrë artificiale, pra sa për simbolik. Deri më sot, Putin ka refuzuar të përdor terma si sulm apo pushtim për agresionin që është duke ndodhur në Ukrainë, por e ka pagëzuar atë vetëm me termin operacion special. Sekretari britanik i mbrojtjes Ben Wallace deklaroi javën e kaluar se Putin do t'i jap fund të ashtu quajturit operacion special për të shpallur një luftë gjoja kundër nazistëve pra qeverisë Ukrainës. Gjatë gjithë konfliktit, Putin ka nisur një fushat gjoja për denazifikimin e Ukrainës, një vend me një president e bresë si Zelenski. Pas një serpengesa shushtarake, Moska ka përqendruar përpjekjet e saj në rajonin e Donbasit në lindje të vendit, i cili ka qenë në vijën e parë të konfliktit Rusi-Ukrainë që nga viti 2014.